I njëjti kryeministër që thotë se nuk ka përgjime të paligjshme, ndërkohë që përgjime të paligjshme ka pasur. I njëjti kryeministër që thotë s'ka trafik droge, kur droga ka mbuluar vendin. I njëjti kryeministër që thotë se Elvis Roshi nuk është i dënuar asnjëherë, kur ai ishte i dënuar më shumë se një herë, deklaroi sot në një retorik 40 minutëshe se ekonomia që nga mirë. Madje ai sulmoi me tonë kërcënuese edhe bizneset që mund të kenë ankesa. Ndërkohë faktet për ekonominë flasin ndryshe. Dhoma amerikane e tregtisë është shprehur se besimi ka rënë me 4.83 pikë. Asnjë investitor i huaj nuk ka shkelur në këto 3 vite. Madje investitorët po largohen. Kryeministri vazhdon të krenohet me TAP-in dhe hidrocentralin e Devollit, të dyja punë të nisura nga qeveria e përparshme.